Të jesh i suksesshëm do të thotë të kesh talent edhe natyrisht që të punosh shumë. Por unë nuk e di nëse ka punë pa lodhje. Sekreti i cilësisë së punës? Shplodhje e mirë. Do të thotë edhe gjumin ta kemi cilësor. E për të patur një gjumë cilësor, duhet të dimë të zgjedhim dyshekun e duhur. Nuk ka shumë pyetje, Melvin Flex, këtë zgjodha unë. Jo vetëm se ka 20% ulje për dyshekun e parë dhe 25% ulje për dyshekun e dytë, por sepse është një dyshek për të gjitha moshat, për të gjitha peshat, këtë e din shumë mirë të gjithë. Këtu mund të gjeni mbi 20 lloj dyshekësh, me mikrosusta, memory foam, që njihet pak a shumë, dhe ajo që është më e rëndësishmja, 100% latex natyral. Me pak fjalë, nëse do të jesh i shëndetshëm dhe i suksesshëm, mësohu të shplodhesh dhe zgjidh Melvin Flex. Është thjesht. Ika tani se kam punë.